Deklarata e pak ditëve më pale ambasadorit të ri Amerikan në Shkup, Gjes Bejli, gjatë ansës dëgjimore para senatit se në Macedoni jetojnë slavë dhe Shqiptar, është një keq kuptimi dal nga një raportimi varfër dhe i pas sakti gazetareve. Kështu u është suetua sot ambasadorit në largim Paul Wallers, si pas ti nuk kanë do një ndryshim në politikën e qeverisë Amerikanë e lidhur me etnicitetin dhe identitetin e popujve që jetojnë në Macedoni. Mendoj se gjithë kjo polemik, nëse duham të quajmë kësht keq kuptim. Êshtë rezultati një keq kuptimi dhe i një raportimi të varfër dhe të pasakt. Ajo që farë ambasadori Beli tha në sansën dhe gjimore javën e kaluar ishte. Aj nuk shprehu qëndrim për etnicitetin apo identitetin, duke ju përgjigjur ndonjë do një pyetje. Pyetje kishtë të bënde vetëm me marveshin kërniz dhe ohrit. Aj u përgjigja saj pyetje duke riteksuar për sëritin e pyetjes. Aj nuk shprehu qëndrim, asë që kishte madje për qëllim të shprethe qëndrim. Nuk ka qëndrim të ndryshuar në politikën e qeverisë amerikane për etnicitetin apo identitetin. Nuk e gjëbën që, që disa njerës për mes kështë kuptimeve të nëtojnë të kryojnë diçka, tha Paul Wallers, ambasador në lërgimi shëbave në Macedoni. Por ambasadori sa po emruar Amerikan në shkup Gjezbeli ishte i qartë në raportimin e ti para senatit. Fjallet e ti më bështetën qartë në deklaratin filmike. Në strukturën e shoqërisë Macedonase ka më shumë se sa vetëm slavë dhe shqiptar. Ka turq, romë dhe të tjerë dhe kjo është një mikro mënyrë për pasurin e Balkanit dhe të bashkohet e gjithë kjo populat në një të ardhme të përbashkët. Mendoj se Shobaja mund të luaj një rol të rëndësishëm për shkak të historis dhe vlerave të saj dhe Gjezbeli ambasadori sa po emruar i Shobas në Macedoni. Edhe pse nuk u theksua për një notë proteste zyrtare, Ministria i ashtë me Macedoni se thiri në pyrit i djezëve ndës ambasadorin Amerikan, Barton Putney, për të reaguar ndaj deklaratës ambasadorit të sapo emruar Gjezbejli. Si pas Ministrisë i ashtë me mërtimi i tilë vë në pikpujet tje që ështëjnë e identitetit dhe i fujen djenjat e popullit Macedonas. Ndërkohë lidhur me deklaratën ambasadorit Beli, reagoji edhe shoqate intelektualeve Macedonas në në emrin Manifesti Macedonas. Ata i bëndë thirë një ambasadorit të ardhëshën të respektojnë historinë e Macedonisë, edhe pse si që tanë një nështetit e bashkuara ato që nuk ka një historit të tyren, sepse ajo ju përkisi indianave që u shparosën nga kolonite huaja.